بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اتبع إلى يوم الدين ثم أما بعد vëllezër dhe motra, shikues të nderuar, fillimisht me lejoni, me lejen e Allahut, t'ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame, përshëndetjen e paqes dhe harmonisë dhe rahatisë, me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Elus Allahun Dhul Gjelal, i cili vërtet është i vetëm dhe është i pari, pa fillim dhe pa mbarim, te baraka wa taala, i cili meriton për t'u adhuru, meriton për t'u frigu nga dënimi dhe kërcënimi i tij, meriton për të shpresu në shpërblimin dhe premtimin e tij, dhe meriton që vërtet si Allahun askënd mos me dasht, me respektu në maksimum vendimin e tij, do të kemi jetë të lumtur me bollëk në këtë botë dhe të lumtur në natën e varrit, në jetën e varrezas dhe një ditë para tij kur kemi me dalë në ditën e ringjalljes. Përshëndetje dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është vula pejgamberisë, i cili është rahmeten lil alamin, është mëshirë për të mbarë botrat, është pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, shpëtimtari njerëzisë, mësuesi i të parëve të fundit, zotëriu i bijve të Ademit alayhis salam, që dera e xhenetit apo dyert e xhenetit nuk hapen pa trokit duart e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Familjes së tij të bekuar dhe shumë të çmuar, dhe shokëve të tij shumë fisnik, edhe shumë besnik, edhe shumë trima të kauzës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbar ummetit të tij deri në ditën e kataklizmes, dita e madhe e llahtarisë, dita kur patjetër se njerëzit do t'i përgjigjen urdhrit të Allahut dhe eshtrat e shkapërderdhura nëpër tokë do të ngjiten dhe do të mbushen me mish, dhe ky mish do të pështjellet me lëkurë dhe të gjithë do dalin prej varreve të tyre në ditën e tubimit, në ditën e mahsherit, dita e llahtarisë. Me lejen e Allahut te baraka wa taala, në këto minuta në vijim që i kemi para nesh, do të flasim për një ngjarje madhore, të cilën Allahu Dhul Gjelal e tregon në surët e para, madje edhe në bazë kësaj sureje, në bazë kësaj ngjarje, kësaj kapitine apo kësaj sureje e emërton, pra kapitina e lopës, kapitina el-Bekare, suratul Bekare, sureja më e gjata e Kur'anit që është zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo sure, si suret e tjera, në të cilat në vetveten e saj përmbledhin ngjarje prej më të ndryshme të cilat Allahu i zbriti pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Këtu në fillim të faqeve të para të surës El-Bekare e gjejmë një ngjarje interesante, e cila vërtet me pak ajete përmbledhet një ngjarje për të cilën i ka ndodhur Musaut alayhis salam, dhe prej asaj se çka i ka ndodhur, Zoti Dhul Gjelal për mëshirës dhe mëshirës dhe rahmetit tij të pakufishëm na tregon neve që të marrim mësim se si do duhej të jemi të nxituar në kryerjen e obligimeve dhe nuk do duhej të jemi të hezituar, madje runa Zot të zvarritum kryerjet e obligimeve tona për hir të Allahut te baraka wa taala. Allahu Dhul Gjelal në surën El-Bekare, në ajetin 67 deri në ajetin 73, flet për ngjarjen e lopës, flet për ngjarjen që konkretisht ndodhi me therrjen e saj. Urdhri erdhi prej Allahut që nëpërmjet therrjes së saj, që këta do ta therrnin këtë lopë kurban për hir të Allahut dhe do ta
bënin në fillim e mbarim për hir të Zotit Dhul Xhelal, mirë po si zakonisht populli i Benu Israilve, populli Jehud, populli Hebrej, ishte një popull i cili vërtet shumë luajti me argumentet e Allahut Dhul Xhelal. Përveç se luajti, por është njëri prej popujve që më së shumti patën pejgamber. A thu vallë pse? Sepse ky popull ishte popull i cili nuk dëshirante ta kuptonte fjalën e Zotit. Dhe mëshira e Zotit ishte aq e madhe sa që dërgoi te ky popull shumë pejgamber. Në mesin e shumë pejgamberve që i dërgoi këtij popullit prej Ishakut, të cilët rrjedhin ky popull prej lozëve të tij, i cili është djali i Ibrahimit alayhis salam, e deri te Isa alayhis salam me 10 qindra mijë pejgamber ka pas ky popull. Në mesin e pejgamberve të këtyre, ata e kishin pejgamberin Musa alayhis salam, i cili ishte njëri prej ulul azmeve, pra njëri prej pejgamberve më të dalluar tek Allahu Dhul Xhelal, i cili me butësinë e tij, i cili me trimninë e tij, i cili me diturinë e tij, i cili me të gjithë potencialin të cilin ja kishte dhuruar Zoti Dhul Xhelal, me gjithë ato mrekulli, me gjithë ato mucize, u ofrua te ky popull, edhe e pa ndihmën e Allahut, se si Allah i shpëtoi prej aparatit ushtarak dhe shtetëror të Firaunit, që nuk njeh historia e njerëzimit, historia e botrave, historia e popujve, diktator, njeri i shfrenuar, njeri i tepruar në çdo punë më të ulë të mundshme të zullumit të tij, që ja bënin popullit të Benu Israilve, në vend se ata ta falenderonin Zotin, që Allahu Dhul Xhelal ja heqi qafe dhe nga supët e tyre dhe i shpëtoi prej hallkave të robërisë, ata pra populli Musaut alayhis salam, të cilët e përjetuan ndihmën e Allahut, e përjetuan dhe e pan me sytë e tyre, se si shpëtuan prej durve të hekurta të aparatit ushtarak dhe aparatit shtetënor, të cilin e kishte Kurdis, pra Firauni kundrejt këtij popullit, të cilin e kishte dobësu deri në atë mas, saq e kishte humb ky popull edhe logjikën, kishte humb edhe arsyen, kishte humb edhe besën dhe vetdijen, të cilin secili popull, madje edhe secili komunitet do duhet ta ketë atë krenarin e tij, po për shkak zullumit të madh, për shkak hidhërimit të madh, për shkak armiqësisë së madhe, për shkak jetëgjatësisë së jetës së tyre nën kthetrat e robërisë dhe nën kthetrat e armiqësisë së egërt që vinin nga pushtetmbajtësit të Firaunit, të mbretërisë së Egjiptit asoj kohe, pra këta me plot kuptimin e fjalës ishin rënë në nivelin më të ulët të mundshëm. Musa alayhis salam bashkë me vëllaun e tij Harunin alayhis salam u munduan japnin, do të thotë, kontribute të çmuar në këtë drejtim, por shumë është interesant se prej atij momenti se kur i shpëtuan kthetrave të robërisë dhe në farë forme e përjetuan lirin, ata në vend se të fillonin të adhuronin Zotin, të ndëgjonin urdhënat e Tevratit, të respektonin vendimet që vinin nga fjala e Zotit të zbritura në Tevrat, të cilën e kishin sqaruar dhe kishin shëmbëltyr Musaun alayhis salam, ata përveç se nuk i ndëgjuan, u rebeluan, u armiqësuan, ata filluan ta adhurojnë edhe viçin. Mirë, po nuk është tema jonë sonte të flasim për adhurues e viçit, por të flasim për të njëjtën kohë, të flasim për lopën dhe ngjarjen që ka të bëjë me këtë ngjarje shumë interesante që kryekëput ka të bëjë se si këta njerëz nuk nxituan në kryerjen e obligimit për therrjen e kurbanit kësaj lope që të vinë deri te një zbulim i një ngjarje makabër, i një ngjarje shumë rrënçellëse, misterioze, në rrethana tepër misterioze se si kishte ndodhur, dhe Allahu te baraka u taala e demaskoi ngjarjen, sepse ati nuk ka mundësi të fshihet në asnjë çast dhe në asnjë rrethon. Pra Allahu Dhul Xhelal thot në Kur'an: "Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara", dhe përkujtoti o Muhammed alayhi salatu wassalam kur Allahu i pat thon Musaut alayhis salam dhe Musau i pat thon popullit vet për cilët e fjalët e Allahut tek populli i vet: "Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara". Allahu po ju urdhnon juve o Benu Israil që ta preni një lop
kurban, ta therrni një lop kurban për hir të Allahut Dhul Xhelal. O shumë interesant. Këtu ka ardhur bekare, që do të thot lop. As nuk ka thonë më kon lop e madhe, as nuk ka thonë më kon lop e vogël, as nuk ka thonë më kon lop e bardh, as e kuqe, as e zezë, as e larme, me as një cilësi dhe performancë nuk ka kërku Allahu Dhul Xhelal që ky kurban lop të jetë me cilësi të saktuar apo të programuar apo të kërkuar prej Allahu Dhul Xhelal. Der Beni Israelit kishte ndodhur një ngjarje shumë interesante, e cila kërkonte patjetër se Musa alayhi salam me ndihmën e Allahut te baraka u taala ta zgjidhte. Ata u munduan ta zgjidhnin, mirë po të gjitha zgjedhjet e tyre i çonin në kanalin e vllavrasjes dhe nuk kishin mundësi ta zgjidhnin, pra ata u munduan dhe patjetër u detyruan të kthehen tek burimet e të vërtetës, pra tek pejgamberi i tyre, i cili ishte Musa alayhi salam. Dhe erdhën dhe i thanë se ka ndodhur ngjarja me të cilin njeriu është vrarë, edhe kjo është vrasje makabër, për shkak se është misterioze, vritet njeri në shtëpi dhe me një fjalë atij plakut në të cilin ishte njëri prej pasunikave në kohën e Musaut alayhis salam, nuk kishte do të thotë trashëgimtar tjetër pos këtë të cilin e kishin vrarë dhe dorasi kishte ik pa lënë gjurmë dhe kishte rënë në hall të madh se kush është ai i cili e ka vrarë këtë djaloshin dhe do duhet të zgjidhej kjo punë. Dhe shkuan te Musa alayhis salam dhe Musa alayhis salam me ndihmën e Allahut dhe Allahu kërkoi prej tyre që ta prenin një lop. Mirë po ata nuk pranuan dhe të njëjtën kohë leçe nuk pranuan, por ata filluan që të bëjnë pyetje të shumta, që të gjitha këto pyetje do ta zvarritnin përgjigjen vetëm e vetëm që mos të vijë deri te zgjidhja përfundimtare dhe mos përfiton drejtësia prej rastit në fjalë. Mirë po, dashti Allahu Dhul Xhelal dhe realiteti erdhi në fund. Mirë po, prej kësaj ngjarje shumë është interesante sepse ata filluan të bënin pyetje as të shumta, as të lodhura që pastaj këto pyetje të shumta dhe të ndërlikuara të cilët ata janë ndërlikuan vetvetes, ju kushtoi edhe me xhep, ju kushtoi edhe me kohë dhe të njëjtën kohë gjithçka u bë e vështirë për të ardhur deri te realiteti të cilin e kërkonte. Prandaj Allahu Dhul Xhelal tregon në Kur'anin familjar se si ata kur ata ndëgjuan se Allahu Dhul Xhelal kërkon që këta ta prenin një lop, ata në vend se të nxitonin këtë drejtim dhe mos të pyesnin për llojin e lopës, mos të pyesnin për ngjyrën e saj, ata filluan edhe të tallën edhe me përbuzje dhe me nënçmim ta nënçmojnë edhe mënyrën psikologjike ta torturojnë pra Musa alayhis salam duke i thënë e tattakhiduna huzwa te me neve je duke u tall, te Musa me neve duke u tall, na erdhë me të vërtetë se kush e ka vrarë, se ti je pejgamberi i Allahut, e ti neve po na dhumë prej lop. Atëherë Musa alayhis salam vërtet ishte shumë i prekur dhe tha fjalën e tij të njohur, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, kërkoj mbrojtjen e Allahut të jem prej xahilave, të jem prej popullit ignorant. Nuk ka dhunti më e madhe se njëri me pas sabër me e kumtu fjalën e Zotit, me përcjell emanetin e Allahut, edhe pse ki mu ballafaqu me popullin jo besimtar, me popullin e pakuptueshëm, me popullin i cili nuk logjikon, i cili nuk mediton, edhe të njëjtën kohë ti do duhet pajisesh me moral ashtu siç u pajis dhe u ballafaqua me një sabër të jashtëzakonshëm duke thënë se une vërtet jam më i ngritur se jo. Prandaj Allahu është ai i cili mbron për jush, prej kurthave të juaja, sepse kjo çka jeni duke bë është një tallje dhe është një përbuzje shumë e madhe. Madje edhe me hadith të vërtet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Dhul Xhelal pra e urren prej neve muslimanëve, që nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa yukrih lakum qila wa qal, e urren, e ka ndalu, nuk e pëlqen me rrjedh prej neve, të thashë thamet, ka thonë, po bojnë, po thujnë, ku e di çka, wa idaat al-mal, Allahu ta ka dhënë pasuninë dhe ti me e harxhu pa një kontroll, edhe o kathratu sual, edhe me bë pyetje të shumta siç është zakon në përditshmëri kur njerëzit
nuk janë të bindur në rrugën e Zotit, nuk dojnë mu konë të bindur në rrugën e Zotit, lodhen me pyetjet e shumta, edhe të njëjtën kohë gjithë ato pyetje dhe gjithë ato përgjigje që i marrin prej dietarëve, para dietarëve, prej fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është Allahu, prej fjalëve të Allahut te baraka u taala, ata nuk i realizojnë dhe nuk i punojnë dhe nuk i jetësojnë porositë dhe përgjigjet që për gjithçka ka zbrit Allahu te baraka u taala. Prandaj që ndodhi edhe Musaut alayhis salam, dhe Musau alayhis salam kërkoi për tyre ta prenin një kurban lop. Mirë po ata thanë nuk po kuptojmë, nuk po e di, me një fjalë filluan me filozofu. Filluan me e vështirësu dhe me kompliku zgjidhjen e problemit në fjalë, duke thënë se lutë Zotin ton o Musa se cila është ajo lop, le të na sqaron se cila është për qëllim ky kurban, kjo lloj lope, edhe Allahu dhul xhelal i thot Musaut alayhis salam se ajo është një lop e cila do të thot nuk është prej lopëve e cila nuk ka lind kurr, as nuk është prej atyre lopëve e cila do të thot ka pas lindje të shumta, por është awanun bejne dhalike, është ndërmjet këtyre lloj lopëve, edhe fund Allahu dhul xhelal në ajetin 68 i thot faf'alu ma tu'marun. Urdhënoni, kryeni obligimin të cilin ju kam ngarku. Urdhënoni, realizoni kërkesën time për të cilën për juve kam kërku. Juve nuk ju takon të filozofani në urdhnat e mi, nuk ju takon juve që ta teprani në sqarime, ta teprani në pyetje, ta lodhni pejgamberin tim, ta persekutoni dhe ta torturoni psikologjikisht, edhe psiqikisht, edhe shpirtënisht pejgamberin tim, duke bë pyetje, por është shumë e thjeshtë. Prene lopën. Therne kurbanin lop për hir të Zotit, zgjidhet nyja e këtij problemit. Vini deri te demaskimi i rastit në fjalë. Nuk keni nevojë ta teproni në këtë drejtim. Dhe ata në vend se për herën e dytë të marrin mësim, se njerëzit e mençur kuptojnë dhe njerëzit e mençur meditojnë, njerëzit e mençur logjikojnë dhe automatikisht ata e pranojnë. Ata i thanë qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha. I thanë o i dashuri Musa, sikur ti kishin thonë o i dashuri Musa, por i thanë na nuk pe kuptojmë. O Musa, se çka po thua? Se çka është kërkesa e Zotit? Shiqani shkalla e injorimit. Shiqani se sa është e lartë shkalla e arrogancës dhe kokfortësisë. Ta vrejmi ne musliman se si ata e kanë trajtu pejgamberin e Zotit, madje fjalën e Zotit, madje se si e kanë trajtu zgjidhjen e problemit. Një farforme shihet qartazi në veprimet e tyre dyftërsia, shihet qartazi në veprimet e tyre një zemër ngurtësi, shihet qartazi se si këta nuk janë të interesuar me zgjidh problemin, edhe të njëjtën kohë duke kërku kënse zgjidhjen e problemit, edhe duke e tallë dhe duke e përbuz dhe mënyrën më të keqe të mundshme, duke u sjell me fjalën e Allahut dhe porositë e tij. Atëherë Allahu dhul xhelal ju tha dhe përcjelli Allah i dërguari Allahut fjalën e Allahut se ajo është një lop e verdhë. Është një lop e verdhë që ngjyra e saj do të thot i mahnit shikuesit, i mahnit gjithçka e verdhë. Edhe ata filluan prap lutë Zotin tënd se ne nuk e kemi të qartë se cila është ngjyra e saj, a është më e verdhësia e saj është më e shëndritshme që i merr syt atij cili e shiqon e kështu me radhë, derisa Allahu dhul xhelal do të thot prap se prap ju sqaron, edhe shumë është interesant sa më shumë që ata kërkonin për të sqaruar në thojza ky sqarim, sa më shumë që ata kërkonin dhe lypnin shpjegime, atyre bëhej hala më e vështirësuar për ta gjetë këtë lloj lope, derisa thon dietarët sikur ata Benu Israil nuk do të kishin thonë wa inna insha Allahu lamuhtadun, dhe ne me emrin e Allahut insha Allah do t'ja qellojmë, do ta zbërthejmë, do ta gjejmë, do ta zbulojmë, do ta perceptojmë, do ta kuptojmë kërkesën e Zotit,
kurse si nuk do ta kishin gjetë udhën për ta gjetë se cila është kërkesa e Zotit, pasi që ata e lodhen vetveten e tyre duke bërë pyetje të shumta dhe duke e ngarku dhe duke kompliku një çështje të tillë. Pra thonë dietarët, ky shihet qartë edhe vlera e fjalës inshallah, se sikur mos thonin inshallah, ata kurrënjëherë nuk do të përfundonin deri te lopa e caktuar dhe për ta kryer këtë obligim të Allahut, pra me një fjalë do ta zvarritnin çështjen e zgjedhjes, por për hir të fjalës inshallah prapse edhe pse e tepruan, prapse edhe pse u lodhen, prapse edhe pse ju kushtua me një çmim tepër të jashtëzakonshëm, sepse nuk gjeten në atë nahi, në atë krahin ku jetonin ata, derisa gjenin një lop ashtu me ato performanca që ata i kërkuan, diçka e vetme në atë kohë, në ato rrethana që ishte pronar i asoj lope, të cilin ata vetë kërkuan, pra ishte njëri prej jetimëve të asoj kohe, dhe ai nuk pranonte t'ja ushqiste lopën e kërkuar me performanca të caktuara, derisa tha pranoj me një çmim marramendës, pranoj me një çmim të jashtëzakonshëm, me një çmim tepër të shtrenjtë, tepër të lartë, që e matën lopën dhe sa ka peshu lopa, aq edhe e kam pagu me ari çmimin e saj. Pra kjo ju kushtoi sepse zvarritja e tyre, mendjemallësia e tyre, filozofia e tyre mrapsht dhe pozicionimi dhe çësia e tyre denigruese ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjala është për Musa alaihi salam, dhe ajo arroganca dhe armiqësia dhe xhelozia dhe poshtërsia dhe inati ndaj të mirave të Zotit Dhul Xhelal. Pra ju kushtoi madje edhe në kohë, ju kushtoi madje edhe në xhep dhe e bëri këtë çështje që vërtet sot e kësaj dite në fjalët e Zotit, në Kur'anin Adhimushan, të lexohen, e besimtar do duhet të merrnin mësim dhe të nxjerrnin udhëzime dhe të nxjerrnin porosi për asaj se çka i ndodhi. Dhe Allahu Dhul Xhelal ju mësoi ata edhe me lejen e Allahut e gjetën, dhe Allahu Dhul Xhelal tash shumë është interesant në fund të kësaj ngjarje që tregon Allahu Dhul Xhelal në Kur'an, pra në surën Al-Baqara thot wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, pra ju o banu Israil kur e patët mbyt njeriu pa të drejtë, patët tentu me e fsheh rastin për të ikë nga realiteti, për të ikë nga e vërteta, munduan të thurnin kurthe, madje edhe kense për të kërkuar zgjidhjen e këtij problemi, duke e stërgjatë dhe duke zvarrit zgjidhjen e procesit në fjalë, mirë po thot Zoti, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, por Allahu është ai i cili e zbulon, e nxjerr në shesh, sepse ati nuk ka mundësi të fshihet asgjë që njerëzit pretendojnë me fsheh dhe me e demasku. Edhe tha Allahu në Kur'an, faqul nadribuhu bi ba'dha, dhe ne ju tham atyre që një pjesë prej pjesëve të lopës që është përmend dhe është prej si kurban për hir të Allahut, me prej të vdekurin e tyre, kedhalike yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kështu do të ngjall Allahu njerëzit e vdekur siç e ngjalli edhe këtë person, edhe pastaj me argumentet e tij, pra argumentet e Allahut, ju do ta shihni të vërtetën, edhe shumë është interesant thot la'allakum ta'qilun, sikur kishit mendu. Sikur kishit mendu, ju gjithsesi në ringjallje kishit me besu, se është i madhi Zot i cili meriton për ta besu fuqinë e tij absolute, që vërtet është e pakontestueshme dhe është e pafalshme për ata njerëz të cilët nuk besojnë në fuqinë dhe madhninë dhe kuvetin edhe fuqinë e jashtëzakonshme të Allahut te bareke ve taala. Prandaj Allahu Dhul Xhelal e ngjalli këtë djalosh dhe u ngrit për një çast dhe për një moment dhe bëri me gisht dhe doli djali axhës tij i cili e kishte mbyt, vetëm që axha i tij mos kishte kënd ta trashëgon pasurinë e tij e pastaj ta fitojnë të tjerë të cilën kishin bërë këtë kurth për ta vrarë, mirë po u zbulua, ky rast u demaskua dhe dol në shesh e vërteta, edhe pse u zvarrit, por të njëjtën kohë përveç se u zbulua rasti në fjalë, u pa pra edhe me këtë ngjarje, edhe me këtë sprov, edhe me këtë tragjedi që ata e thurnin dhe e prodhuan nga duart e tyre të ndyta dhe nga idetë e tyre të mbrapshta dhe të devijuara dhe të shantazhuara dhe të njëjtën kohë
të prirë për nga armiqësia ndaj të Madhit Zot Dhul Xhelal, dhe të njëjtën në kohë edhe në këtë rast ata dolën vërtet duar thatë, fatkeqësisht u pa pra inati, xhelozia dhe armiqësia ndaj fjalës së Zotit, ndaj pejgamberit të Zotit, edhe thuhet me të drejtë se kjo ngjarje ishte njëra prej ngjarjeve të fundit para se të vdes Musau alayhis salam, i lodhur, madje i stërlodhur me popullin e tij arrogant, kokbosh, të prirë për nga armiqësia, për t'i devijuar fjalët e Zotit, për t'i dhënë kuptim gjithçkaje për të cilën Allahu madje dhe ligjet e tij kosmologjike i theu dhe i shpëtoi popullin e dobësuar, popullin e robruar, popullin e Benu Israilve, vetëm e vetëm që të adhuronin Zotin edhe të fitonin mugjizat dhe mrekullitë e Allahut që ishin fillim e mbarim ndihmë prej Allahut te baraka u taala, por ata të mirën e kthyen me të keqen, hajrin e kthyen me sherr dhe fitoren e kthyen dhe mirësit i kthyen me bukë përmës dhe duke qenë do të thotë mohues të mirave të Zotit që Allahu Dhul Xhelal nuk e don popullin i cili është bukë përmës. Prandaj ndodhi atë që ndodhi dhe ne besimtarët e kemi obligim që ta besojmë këtë pjesë të këtij fragmenti që zbret Zoti Dhul Xhelal, që tregon Zoti Dhul Xhelal, që na shëron Zoti Dhul Xhelal, por është shumë hala më interesante se çka mundum na me nxjerr në përfundim, se çka mundum na me konkludu dhe me konkluzat tona, me sqaru porosit, mësimet, udhëzimet, përfitimet që mundum me nxjerr në pa, edhe pastaj ne si individ, si kolektiv, si shoqëni në tanësi, me lejen e Zotit me përfitu dhe me lejen e Allahut që të kemi dobi në përgjithësi. Elusi Allahu Dhul Xhelal që të na ndihmojnë këtë drejtim, me siguri se në pjesën e dytë me lejen e Allahut Dhul Xhelal në disa pika dhe në disa minuta të shkurt, me lejen e Allahut do të mundohemi që t'ju prezantojmë juve shikues të nderuar dhe shumë të respektuar diçka prej asaj çka kemi pas mundësi me e veçu dhe me e dallu prej porosive të shumta dhe mësimeve të shumta që nxjerrin në pa ngjarja e lopës tek Benu Israilit, që është përmend në surën El Bekare, respektivisht në fillimet e ajeteve të tij. Allah ju rujt e deri në pjesën e dytë, Zoti na lehtësoft të mirat në përgjithësi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Shikues të nderuam, vëllezër dhe motra, alhamdulillah pjesën e dytë e fillojmë me dobit që mundemi me i veçu dhe me i dallu disa porosi që ngërthan në vete kjo ngjarje madhore dhe madhështore dhe si u trajtua nga Musau alayhis salam për demaskimin e këtij krimi makabër, përveç se ndodhi vrasja e njeriu të pafajshëm, por të njëjtën kohë edhe fshehja e tij, edhe do të thotë nëpërmjet fshehjes së tij që pastaj njerëzit e pafajshëm të përlyhen vetëm e vetëm që të humbet filli i të vërtetës, e pastaj të shtohet armiqësia dhe të tjerë të përlyhen me kinse me armiqësinë e vrasjes. Prandaj për mësimeve që mundu me përfitu, e para është, thot njëri prej komentuesve të njohur të Kur'anit, i cili quhet Imam Zamakhshariu rahimahullah, i cili thot se edhe këtu shihet qartazi se fjalët e Zotit në Kur'an janë pikërisht fjalët e Zotit, për shkak se e vrejnë prej kësaj ngjarje se ajetet e fundit që lidhen me këtë ngjarje janë të rrëdhitura në fund. A thot sikur thot kishte pas dorë thot fjala e njeriut apo ideja e njeriut apo zgjedhja e njeriut, do duhej ajetin e fundit që është radhitur në këtë ngjarje të vendoset i pari. Se thot Allahu në fund të ngjarjes, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. Dhe mendoni ju, o njerëz, kujtoni ju kur u munduat o Benu Israil ta fshehni vrasjen e juaj. Pra Allah këto në fund e qëtë, në fund e ka radhit, që jep me kuptu se i dërguari Allahut Dhul Xhelal është kumtues dhe përcjellës i emanetit dhe i porosis dhe i fjalës Zotit Dhul Xhelal.
që neve na shtohet bindja se edhe me këtë ngjarje Allahu Dhul Gjelal e ka zbrit Kur'anin Adhim u Shan, madje edhe më detajet, madje edhe harfi i vetëm, madje edhe pika është e vendosur me vullnetin, lejen dhe udhëzimin e të Madhit Zot Dhul Gjelal. Prej porosisë dhe mësimeve tjera edhe dobisë tjetër që mundu me veçu prej kësaj ngjarje është se ky popull i Benu Israilëve u veçua ndër popujt më bukpërmys ndaj të mirave të Zotit Dhul Gjelal. Në vend se ata ta dëshmonin pendimin që kinse e kanë për Allahun, pas asaj që ka ndodhur me adhurimin e viçit, pas asaj që ka ndodhur se si Allahu Dhul Gjelal mbi kokat e tyre ju silli ret për hije, ju dha ushqim prej qiellit, ju dha madje edhe ëmbëlsira. Edhe prapë se prapë ata u rebeluan ndaj ndihmës së Allahut Dhul Gjelal, tash kur vjen çështja për të zgjidhur problemin që ata e krijuan me dredhitë e tyre, me tradhtitë e tyre, me hipokrizitë e tyre, ata prapë në procesin e zgjidhjes u tallnin dhe e përbuznin udhëzimin e Allahut Dhul Gjelal. Këtu e vrejmi pra atë hipokrizin, atë armiqësin, atë kokëfortësin, atë zemërngurtësin e këtij popullit për të cilin vërtet do duhet ta dimi se i dashuri i Allahut Musa alayhi salam shumë ka hjek me këtë popull zullumçar. Zoti Dhul Gjelal, ja Rabbi, në xhennet e rahatoft dhe Allahu Dhul Gjelal me ta në xhennet na takoft. Prej porosive tjetër dhe prej dobive tjera që mundu me nxjerr në përfundim është se ne muslimanët nuk do duhet ti përngjanim këtij popullit Musaut alayhis salam, i cili pikërisht shihet ajo zvarritja e kryerjes së obligimeve ndaj Allahut, sepse kur njeriu e zvarrit kryerjen e obligimit ndaj Allahut Dhul Gjelal dhe të njëjtën kohë bën pyetje pa lidhje, i shton pyetjet për një çështje shumë të thjeshtë, shumë të lehtë, shumë të perceptuar, shumë e lehtë për të hequr obligimin nga supët. Pse më vëlla pe të pran veten, pse më vëlla pe ngarkon veten, pse më vëlla prej një lehtësie po ka lënë një çështje më të ndërlikuar që pastaj do të jetë e kushtueshme në kohë, e kushtueshme madje edhe në çështjet financiare, siç i ndodhi edhe popullit të rebeluar dhe popullit i cili luante me argumentet e Allahut te baraka u taala. Për porosive tjera që mundu me nxjerr në përfundim është se edhe këtu shihet qartazi se i dërguari i Allahut Musa alayhis salam ishte një njeri shumë i ngritur. Ishte një njeri i cili e kuptonte realitetin. E pa se këta njerëz janë duke luajtur me parimet e dinit tij. Janë duke luajtur me argumentet e të Madhit Allah. Mirë po kërkojnë ndihmën e Allahut dhe e ballafaqoi kët me një dituri të rrallë, e ballafaqoi kët me një zemërgjërsi shumë të thuktë dhe shumë prezente. Dhe tha Musa alayhis salam, "A'udhu billahi an akuna min al-jahilin." O Allah, mbro mu, mos ndikojnë këta ignorantët tek une. Që jep me kuptu se kur njeri filozofon tek një realitet, tek një e vërteta, ai është ignorant, edhe pse ndoshta lomotit shumë, ndoshta flet shumë, ndoshta sillet e përsillet e kthehet në njëjtin vend, por ai asgjë nuk ka thonë, por asgjë nuk ka arrit, përveç se ka arrit dënimin dhe hidhrimin dhe zemrimin dhe që do t'i kushtojnë këtë dynjë dhe në ahiret kur do del para Zotit Dhul Gjelal. Çështja e tjetër që do të mundu me nxjerr në mësime dhe porosi dhe përfitim dhe dobi prej ngjarjes së lopës dhe aktorëve në fjalë, të cilët vërtet është për të çudit se si këta njerëz nuk kuptonin realitetin, se si këta njerëz mendonin se përse gjithmonë do të jetonin në këtë dynjë, por ku mbetën ata? Humbi gjithçka, u shkatrua gjithçka, por ata mbetën argumente se si ata e përbuzën vërtetën dhe realitetin. Edhe ne do të marrim mësim se koha kalon, por fjalët jesin, veprat jesin, gjurmë e pashlyer në histori, por nëse runa Zot na mirët shpirti dhe nuk na jepet rasti për të pendu, a thuvall, kush ka mundësi me na e fshi ato fjalë dhe ato vepra të ndyta prej faqeve të historisë, a më mirë punët tona, veprat tona të shënohen në faqet e bardha të historisë,
aruna Zot në faqet e zezat e saj. Prandaj ta zgjedhëm ne se kemi rastin ideal që të pendohemi, e pendimi është goma më e mirë që e fshin veprën dhe fjalën e dytë dhe veprën e mrapsht të cilën njeriu prej nga padituria e bën dhe largohet nga e vërteta. Pastaj që mundu me nxjerr në mësim është se në fillim i Madhi Zot ju tha therrni kurban një lop. Kur ata e shtuan përgjigjen, e shtuan kërkesën për përgjigje në emër të sqarimit, në emër se ata nuk pe kuptojnë, por këtë kishte një rezultat tek tallja dhe përbuzja dhe sjellja dhe trajtimi me ndjemadh dhe kokforcia e tyre dhe zemërngurtësia e tyre ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Musaut alaihi salam, fjala është vremi në pa se këtu nxirret një mësim dhe një porosi tjetër se në urdhat e Zotit ka nasikh wa mansukh. Ka diçka që pezullohet dhe diçka që e pezullon. E këtu shihet qartazi. Aja që e abrogoi vendimin e parë është pra se ata lypën një sqarim. Tash Zoti e ngushtoi sqarimin, sepse ata e ngushtuan vetvetes dhe kërkuan që lopa të jetë me cilësitë dhe performancat caktuara, edhe përgjigja erdh ashtu siç edhe kërkuan ata. Prandaj vëllezër të dashur këtu vjen qartë në pa se ato do të thotë në urdhat e Zotit ka mundësi për një kohë caktuar me qenë valid një urdhën i Zotit, por të njëjtën kohë, pas një kohe, pas një momenti, Allahu me pezulluat urdhën, me pezulluat vendim me një urdhën tjetër. Këtu shihet qartazi pra prej ngjarjes në fjalë. Për mësimeve tjera, mundu me vrejt qartazi moralet e këqija dhe të dëmtuara dhe të nënçmuara që rrjedhin pi popullit të Musaut alayhis salam. Pastaj neve na bëhet me dije prej kësaj ngjarje se kemi obligim të respektojmë vendimet e Zotit, të respektojmë në atë mas saqë ti kuptojmë lehtësisht edhe përgjigja jonë le të jetë sami'na wa ata'na, kemi ndëgjuar dhe kemi respektuar. E jo runa Zot sikurse than para nesh sami'na wa asayna, kemi ndëgjuar por nuk e kemi respektuar. Por jemi rebelu, por jemi refuzues të asaj që kërkon Zoti. E ata të cilët thonë kështu do ta kenë dënimin e rëndë në këtë dynjë, se nuk do të jenë rahat, edhe bereqeti do t'ju mungoj, edhe në jetën kohë në natën e varrit dhe ditën e lahtaris kur do dalin para Allahut Dhul Jalal. Feja është feja lehtë, prandaj kjo shihet qartazi edhe në porositë e Zotit tek populli Musaut alayhis salam, sepse të gjithë pejgambert kanë qenë të një feje, se feja vetëm e Zotit është Islami dhe të gjithë kanë ardhur për këtë Islam. Edhe urdhat e tyre të gjitha kanë qenë të lehta, por për shkak popullit zullumçar, për shkak popullit jo besimtar, për shkak popullit i cili ka qenë i rebeluar ndaj mësimeve të Zotit, ndaj mësimeve të pejgamberit të Zotit, ndaj mucjizave dhe mrekullive të Zotit, ata i kanë vështirësuar, pastaj edhe zgjidhjet e tyre kanë qenë të komplikuara, të ndërlikuara, edhe kanë qenë tepër të vështira për t'i dhënë zgjidhje dhe kahje atyre problemeve. Pastaj mundu me nxjerr edhe një mësim tjetër që elhamdulillah falenderoj Allahun pastaj edhe popullin ton që është prezant fjala inshallah dhe pjesa më e madhe e popullit ton sot e kësaj dite përdorin këtë fjalë duke thonë inshallah. Edhe une prej këtij mediumi ju bëj me dije të gjithëve se do duhet ta forconim këtë fjalë me praktik duke jetësu. Nëse thu inshallah, praktikisht ta mbojmë premtimin sepse Allahu Dhul Jalal për hatër të kësaj fjale, nëse don Zoti do thotë inshallah, benu Israilve, edhe pse u zvarrit zgjidhja e tyre, edhe pse ata e zvarritën, mirë po prapë thon dietarët për shkak se than inshallah, Allahu ja mundsoi për të ardhur deri te përfundimi i këtij skenarit për të cilin vërtet ishte i dhëmshëm vrasja e njeriu të pafajshëm, edhe çka është hala më interesante, zgjidhja e problemit në fjalë edhe parandalimi i një vllavrasje që do të ndodhe dhe pritej për të ndodhur sikur runa Zot mos ishin ardhur deri te rezultati konkret për të cilin Allahu Dhul Jalal ju ndihmoi për ta zgjidhur këtë problem. Madje edhe fjala inshallah do t'ju ndikoj edhe Xhoxhve dhe me Xhoxhve, ndoshta është pak ndalje prej temës në fjalë, mirë po vetëm një shkputje shumë e vogël do t'ju ndihmoj atyre para ditës së Kiametit, kur njëri prej tyre do thotë inshallah dhe pastaj kur do të kthehen të nesërmen
punën të cilin e kanë që e kanë lënë, do ta gjejnë ashtu sikur e kanë lënë, e jo sikur herave të kaluara që do janë duke e përjetu, do të thotë me qindra mijë vite prej pejgamberit Dhul-Qarnain, që nuk do të mundin ta hekin pendën se kurrë herë qoftë ditë apo natë nuk kanë me mujt edhe nuk kanë me thonë inshallah deri para ditës së Kiametit, kur do të thojnë inshallah pastaj do dalin sherrën e tyre, veç Zoti mundet me na mbrojt dhe mi shpëtu besimtarët në ato ditë. Pastaj çka mundu me nxjerr në përfundim, dëshira e Zotit ka qenë se ajo lop të jetë kurban lop, por ja thonë dietarët sikur edhe të ishte një lloj tjetër i shtazëve për kurban, gjithsesi përgjigjja e tyre e zvarritur, e stërngarkuar me pyetje filozofike, të cilat vërtet vinë si rezultat i zemërngurtësisë, i kokëfortësisë, i armiqësisë, fillim e mbarim ndaj fjalës së Zotit, ashtu do të ishin edhe përgjigjet për atë lloj tjetër të kurbanit. Pastaj çka shumë është interesant prej asoj kohe, dorasi që e mbyt të afërmin e tij e humb të drejtën e trashëgimit apo të trashëgimisë, e kjo është do të thotë o valide edhe në shariatin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu morëm nxjerr në mësim, pra dorasi i cili e mbyt të afërmin e tij e humb të drejtën e trashëgimisë deri do të thotë deri në ditën e Kiametit. Kjo është një vendim i Zotit, edhe kështu do të jetë për muslimanët valid deri në ditën e Kiametit. Elus Allahun te baraka ve taala që Allahu dhul xhelal të na shpëtojë nga vllavrasja, që është një krim makabër, njëri prej mëkateve më të mëdha pas shirkut billah, me vrarë njeriu e pafajshëm, pa marrë parasysh besimin e tij, pa marrë parasysh qëndrimin e tij, pa marrë parasysh kush dhe nga është dhe prej ka vjen, muslimani e ka të ndaluar me i vra njerëzit e pafajshëm. Njerëzit e pafajshëm, madje me islam edhe dorasi do duhej të ekzekutohej prej qeverie, prej organeve kompetente, e jo prej individëve apo prej familjeve, që të cilat këto çështje janë të konkretizuara, të sqaruara, madje edhe të kristalizuara edhe në detajet më të imta, të cilat ata të cilët janë të interesuar me i ditë kanë mundësi me lexu dhe kanë mundësi me ndëgju për to tema të këtilla. Elus Allahun te baraka ve taala që popullit ton, umetit pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam në përgjithësi që ti privoj nga vllavrasja, nga vrasjet dhe e civilëve, nga vrasjet e njerëzve të pafajshëm, që fatkeqësisht sot çmimi i jetës së njeriu është një çmim tepër modest, është një çmim tepër i ulët fatkeqësisht, saç me islam gjithmonë ka qenë në çdo periudhë pejgamberike, që cilën kjo tokë është përjetuar me thirrjet e këtyre njerëzve të mëdhenj, siç ishte Musa alayhis salam, ka qenë valide, gjaku i njeriu është gjak i ruajtur dhe është gjak i shenjtë dhe nuk ka drejt kërkosh të ketë dorë në vrasjen dhe marrjen e shpirtave përveç Allahut te baraka ve taala. Çka shumë është interesant se edhe tek ne është valide për shariatin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se gjaku i njerëzve, respektivisht gjaku i muslimanëve, është më i shenjtë, më i dashur te Allahu madje sesa edhe gurt e çabës, sepse gurt e çabës mundën mu tjetërsu, mundën me u merremetu, mundën me u ndrru, kurse njeriu nuk mundesh këtë dynjë me kthy, sepse kështu Zoti ka dashur, kur njeriu vdes nuk ka kthim mbrapa dhe vetëm ecje në proceset e ardhmërisë. Elus Allahun dhul xhelal që të na ndihmoj, të na lehtësoj kuptimin e fjalëve të Zotit, edhe kurdoher që të lexojmë fjalët e Allahut, Allahu dhul xhelal të na mundsoj imanin ta stabilizojmë dhe dashurinë dhe respektin për fjalën e Zotit ta shtojmë, se do t'ja shohim hajrin në këtë dynjë dhe në ahiret me lejen e tij dhe fuqinë dhe ndihmën e tij. Elus Allahu dhul xhelal për vëmendjen tuaj, Zoti ju shpërblej dhe të njëjtën kohë Allahu të jetë i kënaqur me veprat dhe punët tona, të nxitojmë në vepra të mira dhe të largohemi nga pyetjet e stërngarkuara të cilat nuk burojnë nga një çështje për të zgjidhur problem, për shkak se muslimanët e kanë obligim që t'ju nënshtrohen vendimeve të Zotit dhe të njëjtën kohë nëse kanë mundësi të gjejnë urtësi dhe sqarime për çështje të caktuara në vendimet e Zotit, qofshin për t'u ekzekutuar ato vendime në praktik apo qofshin për t'u bojkotuar ato ndalesa, atëherë ato janë të mirë sa ardhura, por nëse jo, atëherë besimtari këtu vihet në pa besimi dhe besueshmëria e tij e plot në Allahun te baraka ve taala dhe në pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam, e pastaj për këtë besueshmëri, për këtë
besim të pastër dhe të plot, me siguri se Zoti do ta paguajë në këtë dynja me lumturi, edhe me dashuri, edhe me respekt, edhe me një shpirt elan të punës dhe të angazhimit, e patjetër se Allahu dhul xhelal do të na paguajë në ditën e llahtarisë, kur njerëzit më së shumti kanë nevojë për ndihmën dhe strehimin e Allahut dhul xhelal. Allahu na ndihmoftë të gjithëve, e lut Zotin dhul xhelal veprat e mira të na pranoj, veprat e këqija të na mbuloj, mëkatet të na fal, sevapet të na pranoj. I Madhi Zot ka mundësi, prandaj lutemi atij në vazhdimsi. Zoti qoftë razi me ju, Zotin e lus për këtij vendi dhe për këtij mediumi të bekum, që t'ju ruaj juve, familjet tuaja dhe ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në përgjithësi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kana